Patjetër që të bëshin 120 minuta lojtësive dhe me skuadrat si ndeshin e fundit me Brazilin, kjo të kushton shumë energji dhe ana fizike dhe psikologjike. Por duhet të theksoj se mbrëm Kroacia yri në fush për të fituar ndeshin, pavarësisht se Argentina ishte shumë lartë, shumë mirë dhe i shfrytëzoi të gjitha rastet që pati, por dhe unë duhet të për punën e penaltis, kam dyshimit e mia që besoj, kjo është mendimi personal, nuk duhet të jiptesh penalti, sepse ajo penalti ndryshoi dhe rrjedhën e lojës. Përsa i përket Argentinës, Argentina ka bërë punën e vetë dhe Messi do boj ç'është e mundur që këtë metrat e fundit t'i fitoj dhe e thashtë dhe më përpara. Për të bërë atë që i mungon edhe kupa e fundit, kupa e botës dhe do të jetë një karrierë jashtëzakonshme e Messi. Dhe ai do bëjë gjithçka për ta fituar të ndeshje. Dosti në fakt e përmendi dhe me të drejtë kolegu Egon Loli, ndërkohë qëndrojmë pak tek pjesa e gjykimit. Si t'janë dukur arbitrat për gjatë kësaj kupe të botës? Gjithë kritikuar madje me spanjollin Lahoz më njëherë pas kritikave të Lionel Messit në ndeshjen me Holandën, të pak të në kshu është përmendur, është shkarkuar duke mos i lejuar asnjë nga 4 ndeshjet e mbetura, pra që pas ndeshjes me Holandën? A ishte një nga arbitrat që unë kam pas shumë simpati edhe shumë respekt, por me atë ndeshje ka bërë një gabim që nuk i lejohet asnjë arbitri amator, dhe me të drejt, ai u përjashtua sepse nuk mund një arbitër i kësaj të rangu të bëjë ato gabime në një ndeshje decizive. Me gjitha të, nuk më, në përgjithsi, nuk jam se jam shumë i knaqur me gjykimin. Ka pas dhe ndeshje shumë të gjykuara drejt, por i problemi është si ka mundësi që dhe vari në kampionat botëror nuk po funksionon. Atere vemi në dyshim të varin ton, kampionatin ton shqiptar, është diçka nuk mund të shpjegoj dot njëri si ka mundësi që 6 arbitra që rinë shofin çdo sekond, çdo lëvizje dhe të bëjnë këto gabime. Ka gjëra që edhe mund të dyshosh, por le t'i lejmë kohës.